Faleminderit, i nderuar kryetar. Tash vetëm edhe një herë për ta sqaruar, sepse po e shoh që ka një tendencë që opozita ka vendosur mos me votu, megjithatë nuk po heziton pra që të shpërndaj deklarata të cilat nuk qëndrojnë dhe të shpërndaj edhe propagandë kundër këtij ligji, duke thënë të pavërteta dhe të paqena. Çka ka ndodhur me tatimin në pronë është ligji i vitit 2018, që e keni miratu ju kur keni qenë qeveri. Ai ligj ka parapo këtë rivlerësim që ka ndodhur. Rivlerësimi e ka bo vlerën si pas kushteve të tregut, ashtu e tërkët. Pra, ligji i votuar nga ju. Me projekt ligjin që kemi sjell tash, që ka po bëjmë ne është po tentojmë ta korrigjojmë këtë gjë për vitin aktual, duke zbrit faturën tatimore për qytetarët deri në 100 euro, apo deri në maksimumin e faturës, për vitin 2024 të ulet për 1/3, pra nga 0.15% pragu të ulet në 0.10%, dhe për vitin 2025 tutje të përcaktohet tatimi progresiv, i cili po ashtu përveç tirash liron, pra dyfishon vlerën e liruar nga tatimi për banimin primar. Ka qenë 15.000 euro, lirohen 30.000, që do një bojmë edhe 50.000, nëse brenga është për ata që banojnë në banesa, dhe si mund të paguin, e rrisim në 50.000 vlerën që lirohet nga tatimi. Pjesa tjetër është prap, për 100.000 euro tjera është me 0.10%, që shkallë më e ullët se sa ligje aktual në fuqi. Dhe më thonë, ne që ka po propozojmë, e se u tentu disa herë këtu që të propagandohet që gjoja do të ngarkohen qytetarët e tjera, ne po propozojmë që përkundrazi, atyre qytetarëve që kanë banim primar, pra që jetojnë në shtëpi, në banes, atyre të lirohet tatimi. Ndërsa të paguajnë më shumë ata që kanë miliona. Dikush që ka shumë miliona, shumë pasuri të grumbulluar, duhet të paguajnë më shumë, këtë e kemi thënë dhe i qëndrojmë prapa kësaj. Po tentohet me një farforme nga opozita pra të paraqitet se gjëja ky ligj po i ngarkon qytetarët, po e rrit tatimin është e kundërta. Kjo u ndihmon atyre që kanë pak pasuri. Normalisht synimi këtu është që të tentohet paraqitet që gjëja qeveria po ngarkon barën tatimore, kurse këta në fakt po dojnë që komunat me mbledh më shumë tatim, sepse kjo është tatim që mbledhin komunat, mirë po çka po dojnë është fajin me barë qeveria. Pra përgjëndësin apo llogarin, pse po mbledhet më shumë tatim, mës me marë komunat, po me marë qeveria. E këto në fakt nuk ka 2 apo 3 mënyra rrëth kësaj. Ose rritët barra tatimore për qytetarin dhe komunat marin më shumë të hyra, ose zvëglohet barra tatimore për qytetarin, rrjedhimisht komunat marin më pak të hyra. Edhe ajo që u tha këtu se u po ka dhe kundërthënje në kuadër të vetë opozitës. Një deputet e një grupi parlamentar tha po dëshironi me i falimentu komunat, deputeti tjetër thëtë komunat si vjetë kanë mledhë 60% më shumë tatim. Do thonë cëllë jo të rajtë këtu. Dikushtë të e thonë të pavërtitën. Ja kanë mledhë 60% më shumë tatim, ja ju në të falimentu. Qaj tatim o mledhë pej qëtyn e qytetarve, nëse dojmë me lehtu barën e qytetarve, duhet me kalu këtë ligjë. Êshtë shumë e thjeshtë, kurse soj përket, se so kanë dikim të hyrat tatimore të tatimit në pronë në komuna, në kuadër të bugjetit komunal, niveli ose përqindja e të hyrave nga tatimin e pronë është 7% e bugjetit komunal. 7% është. 5% nga i 7% shi tash më jenë mledhë. Dhe më thonë, për vitin aktual bëhet fjallë 2% e që për më tepër kanë mundësi shumë komuna, sepse ka plët biznese të mdhaja që kryesisht janë të afert në kryetarët e komunave që kanë borgje. Janë bi 100 milion euro borgje të tatimit në pronë që komunat nuk i kanë mledhë. Pra, këtu është problemi, këtu nuk është duke umbroj qytetari. Këtu potentohet të mbrohen disa biznese të mdhaja që mund t'jene dhe t'oferta me disa prej partive politike apo me disa prej kryetarve të komunave. Pra nda edhe njëherë për e theksoj, ky ligj e zbret barën tatimore për qytetarët për vitin aktual, e zbret pragun e shkallës minimale tatimore për vitin 2024 nga 0.15 në 0.10 dhe për vitin 2025 i lirën deri në 30.000 euro për banim primar rezidencial, si dhe për 100.000 euro të tjera, prap e ul shkallën në 0.10% nga 0.15%. Faleminderit.